Lezër dhe motra ndiruara për ta mbyll. Kur shkon në shtratin tënd për të fjetur, qofse e thu, mësoja jetin kursi dhe e thu, s'ka shejtan që të bën dëmë. Ka dhënë profeti kush e thot, a jetin kursi e ka i mbrojtë së pritë madhin Zot deri mëngjes, është i qetë. Kur shkohet për të fjetur, ke dy alternativa që të flesh këndshëm dhe bukur. Shumica njerëzve s'flen mirë, ha, që ta dini. Shumica njerëzve nuk kënaqen kur vlen, çohen me stres. Pse? Nuk e bën një nga këto dyja. O ajetin kursi, ose tre surët e fundit Kuranit fryn duart dhe e prek gjithë trupin tënd dhe flejt begatofti madhi i Zot pastaj. Ose, qofse si thu tre surët e fundit Kuranit, kulu Allahu felekun nasit, dhe i fryn duart dhe e prek gjithë trupin tënd, dhe i qet, dhe i mbrojt atë natë. Flejnë shumë, që mirë deri mëngjes. Ose ka thon ajetin kursi, deri mëngjes të rund një ruajtës dhe shejtani mallkum nuk të përzihet as nëndra as me shqetësu. Flejnë mirë, qohesh mirë dhe i begat gjatë gjithë ditës. Dhe e fundit fare, tha thon kush fal namaz, që i fal 5 vaktet, dhe e thot ajetin kursi mbas çdo namazi, nuk e ndalon atë me hyn xhenet vetëm kur ti vi vdekja. Haqi madh është si ajet, tha kush falet namazin dhe mbaroi namazin. Dhe e thot gjithmonë ajetin kursi mbas çdo namazi, duke e kuptuar, duke e shpjeguar kështu, jo thjesht në mënyrë robotike, tha nuk e ndalon me hyn xhenet, pra është gati për të hyn xhenet, vetëm se nuk jet në xhenet pa vdekje. Sa t'japi shpirt, në gjennet e dërgoni i madhi Zoti i qofshin falë. Dhe i zërmatër ndëruara, Allahu mandushim në qofshin gjennet, amin, ja robbel alamin. E kullu matës të mirun, u astagfirullah e li, u lekum, u elisa iril muslim.